impresionu se për shijet që kishte do më thonë me ta banë në vetë, thoshte mos më luaj, unë këtu do ta bëj nga fillimi dhe në fund, sepse këshu e di dhe këshu do ta bëj, do jidhet kjo, ka qenë e para ma njënë në Albani, që ka qenë të goxha impresionuse, dhe ka të reguar dhe për parë se vindë në emision që është anvis, meret me gatimin, nuk është gjë keqe të meret me gatimin. Në artikulim dhe në sjellje, në komportim e kamerë, ka qenë Ketrin Gjoçaj. Ese edhe e vjetën televizion, po themi e vjetën televizion e rrahur me atë gjë, se vetë është regjizore, dhe i dinte gjërat si çdoi. Në shije shumë impresionuse, të mira dhe të forta, me guxim, qoftë edhe duke që ishin ca momente jo të gatuara direkt, po të blera nga YouTube ose nga Instagrami, dhe të bëra me shumë delikatesë, dhe në përsosmëri ishte Eneida Xhelili, gazetarja, që ka ardhur. Spikaste me ca gjëra shumë. Shije të forta, shije jo të familjes, që nuk mund të bëj familja, por i thosha, okej, e ke bërë, e guximshme, të bësh të ashi një mish me qokolatë, është të gogja e guximshme. Të ashi gjitha në visa më bëni zapping e iqin, e thosha nuk e bëjmë, po. Do të spikaste dhe spikaste me këto gjëra.